Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, edhe sonde në 45 minuta do të vjojmë mbetemi tek aktualiteti pas një seri protestash të opozitës. Duket që tashmë kryefjala e gjitha zhvillimeve politike në ditën e vijim do të jetë dialogu politik. Sot Rama është shprehur i hapur për dialog, duke përjashtuar mundësinë për shtyrjen e datës së 30 qershor, por megjithatë në fund ai është shprehur se ka kohë politike deri në 30 qershor. Se çfarë do të thotë kohë politike, të gjitha këto do të kemi mundësi t'i analizojmë me analistin dhe gazetarin Fahri Balliu. Mirëmbrëma, mirë se erdhe zoti Balliu. Ndërsa ne jemi duke folur, besoj edhe ju jeni duke ndjekur reagimin e Josef Dov, që është një nga partnerët dhe mbështetësit e zotit Basha. Dy janë le të themi mesazhet e tij, dënimi i dhunës së protestës së shtunës dhe dialogi menjëhershëm dhe i ndershëm. Çfarë do të ndodhë këtë tutje zoti Balliu, ju si njohësi mjaft i mirë edhe i përplasjeve të forta politike, po edhe i marrëveshjeve të forta politike. Unë e kam vënë titullin Rama Basha koha për dialog me pikpyetja, do të ketë realisht një dialog? Unë kam mendimin që situatat të tilla kanë formulën e tyre të procedimit të ngjarjeve, por kjo funksionon në rastin kur kemi në krye të qeverisë së cilës i takon të parës të bëj, si të thuash, ofertat dhe të ndryshoj qëndrimet, por në krye të saj kemi një kryeministër i cili përpiqet që me formulat teorike të mbroj pa kushtëshmërinë e veprimeve të veta. Në emër të kushtetutës, ai do të mbroj shkeljet kushtetuese që ai ka bërë. Shkeljet kushtetuese që ai ka bërë janë të rënda, të mëdhaja, janë të pamundura të gjykohen për shkak të mungesës së gjykatës kushtetuese, dhe ky flet në hava. Se të flasësh për kushtetutë, me opozitën duhet që ajo të ketë në dorë gjykata kushtetuese, se akti i fundit i veprimeve të opozitës, pasi i refuzohen mendimet e parlamentit, është dorëzimi i çështjes në gjykatë kushtetuese. Ky këtë i ka dalë përpara kësaj, e ka shkrirë gjykatën kushtetuese, dhe tani ky flet për kushtetutë, me mendimin se është ai kushtetuta. Edhe ai thotë që këtë se lejon kushtetuta, këtë se lejon kushtetuta, këtë e lejon, këtë se lejon. Po ne s'kemi këtu kushtetutë. Dakor, nuk e kemi gjykatë kushtetuese, po t'ju marr një rast, në 2017, ju e dini shumë mirë, u shtyn vetëm me një javë zgjedhjet për shkak që të mos cënohej ky afat kushtetues. Ishte korrekt ai vendimarrje, ajo vendimarrje e Ramës dhe Bashës? Po vendimarrja qoftë atëherë, qoftë tani, qoftë të gjitha kohët, është dhe duhet të jetë mbi bazën e ligjit, të logjikës dhe të përgjigjet raportit real të ngjarjeve që ndodhen. Në 2017 ne nuk kishim djegje mandatesh. Ne kemi djegje mandatesh pasi pala që e djeg mandatin, djeg teknikisht mandatin në kuptimin e bërjes ligjeve, po nuk është se nuk janë deputet ata. Ata prap janë deputet. Kupton, po teknikisht ata nuk pranojnë t'i bëjnë ligjet me këtë mazhorancë, se kjo mazhorancë nuk ua pranon. Çdo thotë janë deputet, pra ju mendoni se nëse do kishim gjykatë kushtetuese, po patjetër, zëvendësoheshin? Atë pse bëhen listat kaq të gjata? Ajo është një çështje tjetër, është një çështje partish, po zgjedhore këto. Rrim te kjo që thatë juve. Po të kishte gjykatë kushtetuese, Partia Demokratike dhe opozita, po do t'i kishe patjetër deputet, dhe çështjet që ajo ngrinte, për shembull, për koncesionet, për ligjin e teatrit, për këto do shkonte gjykata kushtetuese dhe do ishte aty, se do priste vendimin e gjykatës, se gjykata do jepte vendim për ato, do krijonte precedentet juridik të gjykatës kushtetuese, e cila përbën historikun e një legjislacioni të tërë, pastaj do të ishin deputetët patjetër, por kjo mas, se ata që nuk e pranojnë djegjen e mandateve, nuk është se e kanë gabim ata, nuk duhet digjen mandatet, por ti duhet të shikosh rastin konkret të sjelljes të një mazhorance. Rrugaqëri në parlament, po. Ofendime të opozitës, po.
hedhje poshtë 4 vjet e para, për çdo gjë e kishte Fahrin opozita. 2 vjet e tjera prap fillon me opozitën. Mos pranim total në për komisione, në për ligje. Pra, më fal. Ky merret vetëm me opozitën dhe ky ka 6 vjet e gjys që qeverisë me 35% të rritur të taksave, me vjedhje galopante, me skandale që nuk i përfituron dot asnjë filmi i Hollywoodit dhe ti ke dëgjuar një herë që ky të flasi ç'bëhet me vjedhjen e aeroportit dhe çfarë masash janë marrë për ata? Vjedhja e aeroportit ka një hetim për këtë. Ke dëgjuar, jo, ke dëgjuar. Do të flas kryeministri për shkakun. Po kryeministri si do flas, se kryeministri ja ka vjedhur, ose më saktë, është kryeministri që i ka vjedhur nëse nuk i gjen. Është ky hajduti. Merrem pak te gjykata kushtetuese, është argument kryesor sepse me sa shoh drejtori, ministri i transportit, drejtori i aviacionit civil, përfaqësuesi në bordin e asaj shoqërisë të sigurimit të avionit. Për çfarë është bërë me këta? Di në një masti, pra kur vjedhen 35, se hajde gjetja 35 e 65. Sa e vjedhur atje, sa të s'ka bes njeri. Vjedhen kaq, nuk dënohet njeri. Zoti Balliu, ta kapim, sepse ne e pranojmë të gjithë që ende nuk kemi një sistem drejtësie. Për shkak edhe se e reforma do kohën e vetë. Jo, s'është për shkak të reformës. Ajo është për shkak të dëmtimit të reformës. Në strukturat i keti, prokurorinë e ke, po s'punon. Prokuroria është e ka... S'punon atë Fahri Ramës, që s'punon atë për prokurores. Plotësisht, sepse Rama e zgjodhi në mënyrë antikushtetuese, vim prapa aty. E zgjodhi në mënyrë antikushtetuese. Po hetimin e kryerit të rënda nuk e drejton Arta Marku. Ajo si prokurore përgjithshëm nuk ka asnjë veprim në drejtim të krimit, korrupsionit, të vjedhjes. Asnjë veprim, zero veprim. Shikoj çështjen Tahiri. Jo, dua të them këtu, të kthehemi edhe një herë. Kur është kjo situatë kaq e vështirë në sistemin e drejtësisë, edhe le ta marrim edhe nëse siç e thot opozita që e ka kapur Rama. Atëherë pse hoqi dorë, iku nga fusha e betejës politike e Partisë Demokratike dhe LSI-ja, pra aty ku duhet bënte dy fish betejë në parlament. Po s'ka çfarë të bëjë, është aritmetika jo Denis. Jo, sigurisht që është opozita normale, vetëm zërin ka. Çfarë do bëjë? Përderisa ajo nuk e bëri 2 vjet e gjysmë, edhe 4 të parat që ky kurrë ndonjëherë nuk dëgjoi dhe nuk zbatoi një kërkesë të opozitës. Për çfarë do bënin ata atje? Ata vëllinin atje dhe ky sistem. Jo, rregullat e lojës. Po Berishës, Bajnon ka bërtit kaq shumë PS-ja, po asgjë s'ndryshonte. Rregullat e lojës janë për sa kohë që ka gjykatë kushtetuese. Ra gjykata kushtetuese s'ka rregulla loje. Megjithatë, le të kthehemi edhe një herë asaj çfarë ka thënë Rama dhe do doje të fokusoheshim pak tek ato që mund të jenë mënyrat e zgjidhjes, sepse besoj asnjë palë nuk dëshiron një përplasje qoftë edhe të rëndë nesër në 30 qershor. Le të ndjekim se si e shprehur Rama në fund pasi ka përjashtuar datën 30 qershor si një mundësi për të shtyrë zgjedhjet, por në fund ai ka thënë diçka që ora politike ka kop deri në 30 qershor. Le ta ndjekim çfarë shprehur kryeministri sot. Kështu që koha politike deri në 30 qershor është shumë gjatë. Unë dua ta përsëris, s'kam asnjë shqetësim lidhur me 30 qershorin. Realisht, asnjë. Do bëjmë çmos që të informojmë qytetarët, të informojmë ndjekësit, ata që do mbeten deri në 30 qershor në këtë rrugë pa krye, se ligji është shumë i qartë dhe pa ekujvok për çdo që tenton të preki të drejtën kushtetuese të popullit për zgjedhje. Nga ana tjetër, është kohë politike shumë e gjatë dhe kam uroj dhe shpresoj dhe do bëj çmos që miqtë tanë në opozitë të gjejnë rrugën arsyes dhe të kthehen, sepse nuk është më çështje zgjedhjesh vendore për ta. Për ta është çështja çfarë do të jenë mbas zgjedhjeve vendore dhe ku do jenë mbas zgjedhjeve vendore. Dhe duhet ja bëjmë të pyetje vetes intensivisht. Jo se është shqetësimi im në kuptimin politik se po kapitullojnë një herë për gjithmonë edhe po treten si parti politike, se në demokraci dhe në një sistem lirie alternativën e prodhon liria, nuk e prodhojnë logot, se kam në këtë aspekt. Por realisht, për vendin në këtë fazë që është vendi, nuk duhet.
Zotë Balliu, kjo ishte fjala e Ramës, një pjesë, ai ka folur shumë sot, por ju e dini që përtej retorikës gjithnjë janë ato, le të themi, marrëveshjet nëndeshme. Sot është data 14 maj, fiks 3 ditë pas marrëveshjes së 17 maj. Sot Rama ka qenë i qartë edhe në raport me ftesën për Bashën, por jo për Kryemallin, duke, le të themi, duke anashkaluar. Si gjykoni do të kryen këto negociata nesër mes palëve? Unë mendoj që ne jemi akoma larg punës negociatorë. Gjua me cilën ka folur sot kryeministri është gjua për të mbuluar gjithë krimin që ai ka bërë si kryeministër. Krimin ekonomik ndaj shqiptarëve, korrupsionin galopant dhe tenderat, 493 tendera janë përfituar vetëm nga njerëzit e afërt të qeverisë. 1 miliard e 200-300 milion ose 1 miliard e 600 milion janë ato tenderat edhe PPP-t e këtij. Për 6 vjet e gjysmë, kur PD-ja në 8 vjet kishte vetëm 340 milion. Po. Kështu që unë nuk mendoj që gjua e kryeministit është shpresdhënëse që ai të kapi pozita realiste për përgjegjësitë që ka. Është krejt i papërgjegjshëm, është një njeri vetëm i trembur dhe vetëm gjë realiste në psikofizikën e tij është vetëm trembja dhe frika që kanë zakonisht fajtorët. Unë po ju siguroj juve dhe gjithkënd që dëgjon këtë emision se uragani i një mitingu tjetër të ardhshëm do të jetë i papërballueshëm, i pandalshëm, jashtëzakonisht i pandalshëm, i jashtëzakonshëm. Sepse urrëtia dhe fyrja që i bën ky kryeministës në çdo sekond që del në publik, fryrja si gjel e këtij sikur është pronar i Shqipërisë dhe i kushtetutës të Shqipërisë, ndërkohë është vetëm një qytetar që është mandatuar për një post administrativ, i cili lihet sa herë ka nevojë atdheu, sa herë ka nevojë shoqëria dhe ai duhet ta lërë këtë që në sekondën e parë nuk ka thënë njeri që të mos jetë kryeminist socialist, nuk ka thënë njeri që ky konflikt është me Partinë Socialiste, ka thënë që është me kryeministrin më të korruptuar të kohës, të kryeministrin më kriminal në lidhje me inkurajimin e krimit organizuar, të kryeministrit që mbolli me kanabës dhe qelbi gjithë Europën, mbolli rreth 200.000 hektar. Nga 130.000 që kemi ditë, ka qenë deri në 200.000 hektar. Kryeministri që sot tani që po flasim ne të dy, ka me 10 hektar dhe 100 hektar të mbjellë me kanabës, tani që po flasim ne. Tani që po flasim ne. Ne do t'i presim. Tani që po flasim ne, të dy. Raportet Guardias zoti Fahri, zoti Balliu. Guardia nuk është zhuria ime, është zhuria juaj. Unë po ju them, tani që unë po flas, ka me 10-100 hektar të mbjellë me kanabës, edhe të them edhe zonën Kruj, Fush Kruj e tjerë, edhe në ca zona tjera. Prandaj, ky njeri, duke pasur këtë background të sjelljes së vet, duke krijuar profilin e kryeministrit më zarar plot, që është shkuar ndonjëherë në këtë tokë, ky mendon se me llogje, me tautologji fjalësh, me batuta, ky kullon me ironi, me tallje, me përdorime do të thosha fare adoleshente të fjalëve, ky mendon se do t'i qetësoj apo do të kaloj situatën. Ky zotëri ka vjedhur vjedhjet dhe ka shkelur marrëveshjen përveç kësaj. Ky njeri ka inkurajuar krimin e organizuar, i cili arrin që ta vjedhë shtetin 2 herë në mënyrën më spektakolare me rinasi dhe vjedhjet. Ky njeri nuk ka ndëshkueshmëri zero dhe fakti që një qeveri nuk ka, se mund t'i ndodhe një zarar, çdo qeverie, po ka ndëshkueshmëri. Ky nuk ka ndëshkueshmëri, ky s'ka ndëshkueshmëri për vjedhjen e fundit të parave në rinas. Ky s'ka ndëshkueshmëri për lojën shumë të ndyrë dhe antiligjore të tenderave të Unaza e Re. Ky s'ka ndëshkueshmëri për tenderin që u dha për atë dializën. Po ju them një rast që keni ngritur ju në ekranin tuaj. Ja kam thënë dhe Carlo Bollinos për spitalin amerikan, për gjithë problemet që ka ai. Diti që t'jetë ndëshkuar në një për këtë çështje në Ministrinë e Shëndetësisë, asnjë referent.
Pra, duke mos pasur në dëshkueshmëri, më fal, prandaj është gjua e këtij e drunjt. Dhe prandaj ato që thotë ky nuk gjua e politikanit ndryshon zoti. Jo, po është e drunjt e këtij. Ka ndryshuar gjua e Berishës, ka ndryshuar gjua e gjithë kryeministëve të zonë. Nuk është se rrin stoik. Ne po flasim për zgjidhje tani. Ti dakord Denis, po këtij ndryshon në favor të mbrojtjes vetes. Megjithatë, ti kthehemi edhe një herë, se ju thatë një gjë interesante. Ju thatë ne opozita nuk kërkon largimin e Partisë Socialiste. Po jo, këtë Basha thot ndryshe, thot në pritet mandati kësaj mazhorance. Absolutisht po, kjo mazhorance është rilindja. Po rilindja është Partia Socialiste tani. Ne kemi kërkuar, ne kemi bërthirë dhe unë po e përsëris këtu, që vetë Partia Socialiste duhet ngrihet të tregojë vendin këtij. Atë nëse Partia Socialiste nesër zgjedhin kryeministër të ri me votat që kanë në parlament, ju patjetër ne shkojmë në zgjedhje. Që do shkonin zgjedhje. Po se s'është ky kryeministër, jo s'është ky kryeministër. Kushti është pa Ramën kryeministër. Në zgjedhje lokale po thonë apo zgjedhje të përgjithshme? Kushti është pa Ramën kryeministër. Pra ju nëse socialistët. Po iku tash do bëhet prap kryeministër. Të lutem, jo, se është që mund të jetë një zgjidhje. Pra nëse Rama largohet nesër dhe zgjidhet ta zëm. Hym në zgjedhje ne. Po iku lokale. Hym në zgjedhje, po iku pa Ramën kryeministër. Po sigurisht do lëvizit data pastaj, se do përgatitesh edhe ti, siç është përgatit ky. Atëherë zoti, sepse u bëj këtë pyetje. Pa Ramën kryeministër. Mund të marrë një rast nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për shembull. Edhe në rastin e presidentit famshëm Nixon, kur u dha dorëheqjen nuk kësë po zgjedhjet parakoshme, mandati shkoi deri në fund zoti Balliu. Pra zgjedhjet duhet bëhen në 2021-shin. Ju bini dakord me këtë apo jo? Mos i ngatërroni këto gjëra. Mandati i presidentit, ku Amerika është republikë presidenciale, është mandat ekzekutiv. Po nuk merret se nuk qëndron nga pikpamja ligjore, është mandat ekzekutiv. A kupton? Nuk është tjetër gjë. Socialistët i presidentit. Ju një mirë ka ndruar 3 kryeministra në mandatet. Ne ta ndrojnë dhe këtë. Ta ndrojnë, po ju kërkoni ndërprer në mandatit. Ju thoni ti ke vetëm Rama. Po iku kryeministri, ne nuk hym në zgjedhje me Ramën. Po. Ne nuk hym në zgjedhje. Me kryeministrat e tjerë jeni të gatshëm tyni. Patjetër. Megjithatë, unë mendoj që po. Megjithatë, siç e thash, Jozef Dodh ju ka bërë thirrje për dialog dhe do doja një pyetje të drejtë për drejtë. Zoti Balliu, çfarë është në gjendje të tolerojë opozita, se s'mund t'i marrë të gjitha ato që kërkon, tik Rama, të bijet kjo, të bijet bëhet kjo, të bijet, pra diçka do tolerojë dhe opozita apo jo? E para është tik Rama, pa Rama. Po kupton? Pastaj kur ikën Rama, gjithë tjera të zgjidhen. Pra ju do ishit dakord që një qeveri socialiste, pra jo një qeveri kalimtare, mjafton të ikë Rama? Tiki Rama le ta quajnë qeverinë si të duan. Rama të mos jetë kryeminist. Zoti Balliu, ju mendoni realisht që një individ është në gjendje të krijojë gjithë katrahur që ju po thoni? E menduzës kriminale të shtetit, ai nuk ka parti socialiste me vete, ai ka një grup banditësh të organizuar në shkallën më të lartë për të vjedhur pronën dhe buxhetin e shtetit. Dhe këtë e ka realizuar me beqet, që është një hajdut që mendon ai se është harruar, është një nga krye hajdutët e Shqipërisë, Beqja, si e ka ai emrin Beqja, ai është një nga krye. Po, dhe gjithë këta, të tjerë që kanë kaluar në postet ministrore të Edi Ramës. Kur kush prej tyre nuk është i pafaj në raport me buxhetin dhe ky njeri ka bërë që të bëj pis edhe biznesmenët që bashkëpunojnë me Ramën, sepse Rama po të mori për të bashkëpunuar, dhe të kërkoj përqindjen. Po të kërkoj përqindjen, të futi në korupcion, po hyre në korupcion, gjithë çfarë të duash ti, Po janë ata biznesmen që kanë bashkëpunuar edhe me kryeministin Berisha, me liderin e opozitës Basha. Çdo thotë ata u bën pis vetëm kur i mori Rama, zoti Balliu. Jam plotësisht dakord, nëse ata kanë dhënë para dhe në kohën e Berishës, dakord, po s'kan dhënë atëre. Nëse kanë dhënë Ridvanin e morë Partia Socialiste edhe Rama, Ridvani ka qenë ministri financave. Kush do t'i bënte? Edhe i hajdut që pas PD-ja, ja mori PS-ja. Po edhe ky sulm ndaj Ridvan Bodës duket pak. Ridvan Bodja është përgjegjësi kryesor i korrupsionit dhe e çoi në gjyq ky në 2013 Rama. Dhe pastaj na e propozoi për atje. Jo, dakord, po ju si ka mundësi që Partia Demokratike sot e sulmon në Ridvan Bodën. Partia Demokratike, unë jam Fahri Balliu. Sigurisht, po edhe unë e sulmoj ja kështu si po të them ty. Ky njeri, kur ishte ministri finance, ka bërë 3-4 koncesione. Çka ka bërë? Po. Ky që është kryeminist sot, ky krye hajduti, që është sot kryeminist, ky thoshte që qeveria e Sali Berishës është hajdute, ka korrupsion. Dhe korrupsioni ishit punë të Ridvanit. Tani Ridvanin e mori vetë,
Çfarë i themi te? Megjithatë, të kthehemi tek ta çoj te banka dhe te ama bankës. Kthehemi tek ajo që është dhe situata aktuale. Dje ju i keni dëgjuar, besoj, dy deputet të nderuar të Partisë Merkelit që kanë shprehur gatishmërinë për të ndërmjetësuar mes palëve. Ju kujtoj dhe McAllister, edhe ai vinte nga partia e Merkelit. Çfarë ka ndryshuar kësaj radhe? Mund të kemi një ndërmjetësim? A do ta pranonte Partia Demokratike një ndërmjetësim të gjermanëve në këtë krizë? Unë nuk e di se ç'do bëjë Partia Demokratike, por më mjafton gjua e kryeministrit në fjalë që tha që unë tha nuk dua as gjerman as amerikan. Pastaj shau edhe ato midis Allah shqiptarçeve. Pra ky si çfarë do, tash ma gjeti mua. A tha kështu? Apo shtoj gjë? Sigurisht më po. Ky shau marrëveshje në Allah shqiptar. Marrëveshje që unë daftuar se ju e njihni gjuhën e kryeministrit, e politikani, kur shpeshherë ajo që thuhet është ajo që bëhet. Kur ky sepse Rama i ka thënë dhe i ka dërguar Bashës një mesazh që ai e di vetë. Ato janë mashtrimet e atij gënjeshtrat, ai që përdor, ai këtë e di shumë mirë, ai që përdor miku im, ai zero mesazh, zero fjalë të këtij, ai u përpoi të krijojë një portret të gabuar për Bashën në opinion, dhe një farë kohë ja arriti dhe harroj tash që populli në fund të kujtua që kemi të bëjmë me një djalë që ka studiuar në Hollandë dhe që është autostrada evropiane e vërtet e politikës shqiptare, kemi një njeri që ka mbaruar Institutin e Arteve, që hypte në gomar vende në shkollë dhe që ka gjitha yneret e mundshme për një film të rrezikshëm që mund të bëhet në të ardhmen rreth jetës së tij. Zoti Balliu, megjithatë, si e shpjegoni ju se i gjithë faktori ndërkombëtar është kundër vendimarrjes që ka bërë deri tani opozita? E vetmja spirale që faktori ndërkombëtar ka hapur për Lulzim Bashën është pikërisht thirrja e dieshme për dialog mes palëve. A duhet ulet Basha në dialog me Ramën? E para, unë mendoj që ndërkombëtarët kanë shumë të drejtë dhe është normale që ata të mos pranojnë çështjen e djegjes së mandateve, sepse ata janë pjesëtarë dhe bashkëfajtorë që nuk e ndëshkuan rrugën politike të Ramës që filloi me kanabisin dhe i paralajmërojnë dhe ata vetë që ata të kuptonin se këtu kemi të bëjmë me një model kriminal qeverisje. Duke qenë që ata janë bashkëfajtorë për atë pjesë dhe më shumë akoma, duhet të themi se garnitura ekzekutive e Bashkimit Evropian me zonjën Mogherini dhe me ambasadoren që kishte këtu, ishte një garnitur që unë do të thosha që është një nga turpet që ka pasur ndonjëherë Europa e Bashkuar. Mogherini është njeriu që i dha presidentit të Serbisë mundësinë e prishjes së kufive të Kosovës, duke bërë kështu dhe vënë në jetë teorinë e Lavrovit dhe duke tërhequr pas vetes edhe presidentin e Kosovës. Veç kësaj, ajo ka qenë një mbështetëse e vazhdueshme e Iranit kundër qëndrimeve të Amerikës dhe unë mendoj që lidhja e saj me vllautinin e cila u demaskua për korrupsionin e saj, të thënë le të kuptosh qëndrime subjektive të saj. Mjafton të gjykosh se ajo tha tash që kanabisi është paksuar dhe harroj të thotë që njeri kur thotë që është paksuar duhet të japi llogari dhe ky ishte i shtuar. Kanabisin e thon italianë, ata që e kanë mbi kurriz gjithë gomonet që shkojnë, ata janë të interesuar për kanabisin. Ata e thon tani sepse është paksuar krahasuar me 2 vjet përpara. Po kanabisin akoma ka kurriz ky. S'ka hequr ato depot e kanabisit të parë me ato tunele. Për këtë arsye fluturimet se ne kemi intervistuar ambasadorin italian, ka thënë fluturimet do jenë edhe më sofistikuara për zbuluar edhe depo nëse ka. Deri tash sofistikimin ai ta çojë shtëpi vet, se kanabisin e ka në kruj, po të them, e ka akoma kanabisin. Tani nuk u kapën tani prap 300 ton, ato kapin vazhdimisht kanabis, pa fund. Si t'ja bëjmë ne vetë, mbyllim sytë për para të vërtetave, nuk e mbyllim. Dhe vetmja gjë që ka opozita në dorë është të thotë të vërtetën dhe të thotë në momenti që ka nevojë historike populli. Dhe ne këta të po themi. Zoti Balliu, në fakt ka qarkulluar dje nuk e di, një fletush, nëse mund ta them, apo një listë me disa nga pikat e një marrëveshje të mundshme, ku mes të tjera thuaj që të dyja palët angazhohen për krijimin e gjykatës kushtetuese brenda 30 ditëve. Ka qenë diçka konkrete apo është një spekulim mediatik? Demokratët në fakt e refuzuan, po dashur, ajo është një fake news dhe është nga ato detachmentet e trurit sifilitik
të Jo, dhe Rama e refuzoi, e kundërshtoi. Ai e nxorri, atë për leça sot ajo ai nuk ka, do dalin shumë nga këto tha. Ai të vërtet po se ka ndërmend që të bëj bashkë me atë zëdhënësin e vet, por ai të mbaj në kurriz këta që janë dënuar sot 19 veta që i ka lënë prapë në burg, të cilët Partia Demokratike do t'i shpërblej kur të vinë në qeverisje dhe në pushtet, dhe qëndrimet e tij ndaj policisë për ta agravuar policinë me popullin, janë nga qëndrimet më kriminale që bashkë me Lleshin ai do t'jetë në bankën e akuzuarve përpara se t'jetë për disa vjedhje të cilat janë absolutisht të zbardhura që janë në kurriz të tij, siç janë disa nga tenderat dhe koncesionet, ai një nga akuzat do të ketë një ditë të bukur, do të ketë këta që ai i fut pas burgut, pas hekurave të burgut, djemtë e ri të Shqipërisë në vitin 2019. Po ata që hodhën shishe Molotov, çfarë duhet ndodh me ta? Ata që hodhën shishe Molotov herës tjetër të hedhin dy. Pse? Sepse këtu nuk kuptohet që institucion nuk është godina me mur. Po nuk rrezikon jetët e policëve? Jetët e policëve, policët e kanë jetën për të përballur me të keqen. Kur e keqja tjetë e vërtet, le ta ndëshkojnë. Kur e keqja është politike, nuk e ndëshkojnë dot. Nuk e ndëshkojnë dot. Institucioni vetëm në vendet demokracisë është qytetari, nuk është muri i kryeministrisë. Qytetari është institucioni. Po ky nuk e kupton, ky nuk e di as intelektualisht këtë që të thashun, as ti se ke dëgjuar ndonjëherë. Institucion në demokracisë qytetari. Po e ngacmove qytetarit, ti je kur qytetari shkel ligjin del me një shishe Molotov, ç'do të bësh? Ti je vrasësi, ti je vrasësi, ti që cënon qytetarin, ti je dhuna, ti që cënon qytetarin, ti je dhuna, që burgos me akuzat e nenit 55 akoma qytetarët. Ato janë akuzat nenit 55. Mashtrime, gënjeshtra, të dhunuar, duke dhunuar edhe drejtorët të policisë, nga kryeministri, edhe prokurorët, edhe gjyqtarët duke i kërcënuar. Ndryshe nga 2017-a, nëse flasim politikisht, Partia Demokratike ose Lulzim Basha ka arritur të marrë një forcë rëndësishme në krah, siç është Lëvizja Socialiste për Integrim, për cilën në 2017-ën ka qenë një nga objektivat e sulmeve të zotit Basha. Ka qenë një veprim i mirë ky pra i Lulzim Bashës për të patur aleate LSI-n, si e gjikoni? Dy partit, a duhet të jenë gjithnjë në bashkëpunim me njëra tjetrën, apo në këtë moment është një bashkëpunim i, si thua, edhe i kushtëzuar nga rrethanat? Si e gjikoni? Pikpamja ime ka qenë hershmërisht që dalja në skenën politike e Lëvizjes Socialiste për Integrim ishte një fat i politikës shqiptare. Sepse Partia Socialiste që trashëgoi gjithë thelbin e partisë të punës dhe u dekretua si Parti Socialiste pa një proces ndryshimi, përbënte gjithnjë një bazament kriminal dhe antiperëndimor. Pikërisht dalja e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe praktikisht edhe e formuluar për Integrim tregonte që pjesa konservatore dhe historike e vjetër e Partisë Socialiste që ishte kundër NATO-s. Mos harroni që ka deputet të sallës sotme që kanë mbajtur fjalime që Berisha do të na fusin NATO. Nuk kupton? Kështu që partia i referonin në 91. Po. Edhe po janë akoma. Janë akoma. Kush është akoma vetëm nga Mosruçi nga merr nga periudhë. Ka një tjetër. Po i kishte këto mendime. Po prandaj dalja e Partisë Socialiste për Integrim ishte një akt do të thosha i shkëlqyer i progresit të politikës dhe të koshiencës politike të shqiptarëve. Në këtë kuptim, unë kam qenë në gjithë një partizan dhe mbrojtës i idesë të bashkëpunimit të PD-s me LSI-n. Po. Dhe të gjithë ata që kanë qenë kundër kësaj, kanë qenë në të vërtet me Ramën. Se PD LSI, Rama nuk fitonte asnjëherë. Siç ndodhi në zgjedhjet kur humbi bashkinë, aq të dashur për të, sepse atje ai themeloi 20% dhe gjithë partën e pasurisë tij kriminale. Prandaj unë mendoj që lideri Basha në këto momente ka mësuar nga historia dhe ka bërë një akt dhe një përzgjedhje të shkëlqyer që unë do të thosha që i ngjan bashkimit të faktorëve të tabelës së Mendelejevit për prodhimin e çelikut. Në këtë kuptim pra po thoni që PDLSI të bashkuar si bëjnë çelikun. Patjetër, për zgjedhjet ndaj. Po çfarë ndodhi në 2017-ën që Basha e sulmoi aq fort LSI-n, madje duke sikur sulmonte më fort LSI-n se Ramën. Analiza për mua dhe
si të thuash, ekspertisa, njerëzve që gjykuan këtë çështje ka qenë e gabuar. Edhe u vërtetua dhe u provua si e tillë, sepse ajo mund të ishte e përllogaritur në një pikpamje politike, po ajo harronte të merrte parasysh se kush ishte Rama. Këtë duke mos marrë parasysh me këtë, Rama ky që është sot ka qenë 16 vjeç. Çfarë ka bërë në jetën e tij jashtë politike, brenda shtëpisë vet apo në çdo ambient, atë po bën edhe sot në politikë. Prandaj është kjo katrahur që nuk ja gjen dot fillin kur kushi, sepse këtu përzihen disa elemente të cilat nuk duhet të jenë të pranishme në jetën politike. Kthehemi tek ju po thoni që LSI tashmë është një forcë që duhet gjithnjë të qëndrojë djathtas, zoti Balliu, sepse e di pse u bëra këtë pyetje, unë dëgjova platformën e LSI-s para 2 javësh, ditën e diel, dhe më bëri përshtypje një element. LSI tashmë është pozicionuar pro taksës së sheshtë, që në një farë mënyrë është një program i djathtë. Pra LSI, sipas jush, nuk do jetë më një forcë majtas, gjithë më tepër do jetë djathtas? Për mendimin tim, LSI është një parti e vlerave kombëtare. Dhe unë shoh që te krijimi i saj dhe deri më sot që ajo anon andej nga rrezikohet Shqipëria. Në këtë kuptim, disa pjesë të programit janë shpeshherë të justifikuara, të modelohen në atë drejtim për cilat ka interes vendi. Dhe këtë nuk e bëjnë vetëm LSI-ja, po këtë e bëjnë shumë parti politike në botë. Pastaj, duhet të shikojmë që nga qeverisjet e majta, gjithë vjen një varfërim i madh i popullit dhe kriza, se nuk ka prodhim. Dhe gjithë taksat e tyre janë dramatikisht të dhimbshme për popullin. Mjafton të shikosh sistemin e taksave të Bashkisë Tiranës, që janë një krim në mes të ditës. Janë jo një vrasje dhe përshkatimi një individi, po në masë. Dhe si socialistët, si demokratët vuajnë, ashtu si që vuajnë dhe nga masat. A dini ju që ka 38.000 fletë arresti të prera nga qeveria Rama që kur ka ardhur në pushtet për drita, për këtë, Nga prokuroria, thoni, jo nga qeveria. Qeveria s'prodhon fletë arresti. Janë qeveria, po prokuroria çfarë është? Është akuzë e shtetit. Prokuroria ka qenë edhe... Fal, është akuzë e qeverisë. Sigurisht, po jo, e shtetit, jo e qeverisë. Nuk është prokurori private, është akuzë e qeverisë. Po kjo është... Se thirri Rama prokurore në kryeministri dhe nuk vajti Rama te prokuroria. Jo, këtu jam dakord, po ashtu siç bëri dhe zoti Berisha këtë bënde, thriste Adriatik Lallën në zyrë, dhe nuk shkonte zoti Berisha në zyrë. Nuk tha ndonjë. Jam dakord tu. Nuk tha ndonjëherë Berisha. Po këtu ka të bëj, zoti Balliu, këtu ka të bëj me personalitetin e prokurorës përgjithshme. Unë të isha në vendin e zonjës më falni të Arta Markut, do t'i thoja kryeministit hajde ti në zyrë, se kjo është ky shteti. Si do t'i thotë ajo kur zgjedh me 39 vota? Kjo është çështje figurash pastaj, kjo është çështje personalitetesh. Po, unë ju marrë 2 raste analoge. Berisha thirrte në zyrë Adriatik Lallën, Rama thret në zyrë Arta Markut. Jo, unë e mbaj mend nga informacionet, ka plot raste. Unë mbaj mend nga informacionet fare, por ditë them këtë gjë që praktika për të thënë që shkoj e bëri ky se e ka bërë ai, por ti zoti ti ke fituar zgjedhjet, ai e ka paguar atë që ka bërë. Pse duhet marrë të dhe ai e bënde? Me që e bënde ai ta bëj prapë ky. Kështë kërë në një vënd kryeministror. Ta bënde prapë ky. Si të kufizojmë pushtetin e kryeministrit, hajde ta kufizojmë. Po ky thotë që unë s'jam si ai. Apo jo? Pse duhet të marrim ne një model që ta rregullojmë këtë? Nuk e rregullon dot njëri portretin e Edi Ramës si një nga kryeministrat kriminal të ekonomisë kombëtare, të shpartallimit të fytyrës tonë politikës jashtë. Të ekonomisë kur fondi i FMN-s, Banka Botërore, japi 3.5 rritjen ekonomike. Ndërkohë që Berisha e la 0%. A do flasim me shifra? Nuk e la fare kështu, po FMN-ja i tha për borxhet që ka marrë ky dhe nuk i deklaron. Po i tha, me drejt, i tha ato janë borxhi fshehur. Ajo është ekonomia e Sigurisht po, pse do të jetë fshehur ai borxhi? A ka mundësi me të pyet, pse do të jetë fshehur? Për këtë votohet të kundër nesër Rama, nëse e çon talent kur ta votojmë. Po ka mandat ai zoti. Jo mos thoni, po jo ta prisni mandatin me dhunë. Qeverit bien. Cila ka në Shqipëri asnjë s'ka. Për pësoj që ka vënë 2 të. Po, dakord, po ju kërkoni që të shkohen zgjedhjet parakoshme. Kjo që po thoni ju zoti Balliu. Jo, ne tham, kjo që po thoni ju është një risi për opozitën. Unë se kam dëgjuar. Zoti Basha thotë të pritet ky mandat dhe të shkohet në zgjedhjet parakoshme. Patjetër. Po ka një qeveri tranzicioni. Partia Socialiste ta çojë mandatin deri në 2021 para në kryeministër. Ka dallim shumë të madh. Ka një qeveri tranzicioni në mes. Kështu që se kur vin zgjedhjet është
punë e qeverisë tranzicionit. Po. Te kërkojmë ne. Zoti Balliu, do doja të pyesja pak edhe për rolin e presidentit. A mund të jetë ai një krye negociator për shkak edhe të LSI-së, e cila në një farë mënyrë duam ne, është pak a shumë e lidhur me presidentin. A mund të jetë zoti Meta një krye negociator për t'i ulur palën në tryezë? Për mua sot i vetmi faktor që është i pacënueshëm, bile më shumë se sa autoritetin ndërkombëtarëve i cili ka rënë për tokë në Shqipëri, për mua presidenti është një figurë, i cili ka mbajtur një ekuidistancë nga zhvillimet politike të partive dhe ai mund të jetë një figurë që të luajë rolin e vet në këtë situatë. Ju çfarë parashikoni në 30 qershor, zoti Balliu, nëse situata nuk ndryshon? Zoti Rama tha sot që zgjedhjet do bëhen, ata që duan bllokojnë e dinë mirë se çfarë shikon ligjin, ndërkohë nga ana tjetër Partia Demokratike është shprehur që në 30 qershor nuk mund të ketë zgjedhje në këto kushte. Pra, çfarë ndodh nëse gjërat nuk ndryshojnë? Apo ju keni besim që deri në 30 qershor do ketë lëvizje politike? Unë kam besim që deri në 30 qershor do ketë zhvillime. Por një gjë jam shumë i sigurt, zgjedhje kurrë. Zgjedhje nuk do ketë në 30 qershor. Por zhvillime do ketë. Zhvillime do ketë. Atëherë cilat janë këto zhvillime? Se si e gjykoni ju? Në drejtim këto zhvillime, në drejtim të dialogu, në drejtim të çfarë? Në të gjitha drejtimet, opozita e bashkuar do të vazhdoj me persistencë jashtëzakonisht të fuqishme, me përmasa të papërfitueshme nga kreu i rilindjes, të të vazhdoj protestat. Pra do ketë protestat sërish? Janë akti më i ligjshëm i mbrojtjes të institucionit themelor të demokracisë që janë interesat e qytetarit. Dhe këto ajo nuk do t'i praktisi. Kurkush nuk do t'i praktisi ato. Janë mira, qindra mira, duhet jesh në mesin e protestuesve, duhet vuash gazin të sjellës, ato falangat e zeza të sjelljes të disa policëve kriminal që ai i ka vënë aty që i ka të komanduar drejt për drejti nga ai vetë. Ata janë ato, dhe të provokatorëve që fut në radhët e demonstruesve për të hedhur bomba Molotov. Se një pjesë e bombave Molotov që hedhin janë provokatorët e Edi Ramës. Megjithatë, këto protesta do të jenë, le të themi, pra kemi pasur parasysh që kanë qenë një në muaj, apo do të jetë më të shpeshta, si e gjykoni? Unë besoj që do të jenë më të shpeshta dhe më të fuqishme. Pavarësisht se faktori ndërkombëtar këmbgul që të mos ketë dhunë në këto protesta? Faktori ndërkombëtar mos ushtrojë një herë dhunë, të marrin mbrojtje qytetarët dhe jo qeverinë. Një faktor ndërkombëtar që merr pozitë të njëanshme, nëse merr një pozicion. Ju mendoni që ambasada amerikane nuk e di se kush është në një protestë, kush e ushtron dhunën si përgjigje policia? Unë i përgjigjem. Ata deklaruan dje që Basha dhe Kryemalli të dënojnë dhunën. Deri tani s'kemi parë asgjë nga këta të dy lider. Unë i përgjigjem sekuencave të shkëlqyera që kanë parë të zëri Amerikës, të demonstratës. Dhe ato që luftën dhe sulmi që i ka bërë kryeministri Zërit Amerikës që e ka quajtur Kazan. Zëri Amerikës është një media si gjithë... Jo, s'është një media, kjo të më falë, mund të ndalojnë tu, ajo nuk është media private. Jo, s'është private, është shtetit Amerikan. Ajo është media që transmeton mendimet e departamentit shtetit pra të Po ambasada, mendimet e kujtë, zotë Ta gjej ambasada, unë jam i lidhur në Zërin Amerikës. Zoti, megjithatë se duhet të ngul pak, mos rrezikon sepse gjithçka Partia Demokratike, besoj ju e dini shumë mirë që me ambasadorin Ryerson dhe deri tani gjithçka e ka arritur në koordinim me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me perëndimin, mos rrezikon tani të përplaset me këta faktorë të rëndësishëm. Dhe unë mendoj që forca pro-amerikane është forca e PD-s që e ka sjellë Amerikën në Shqipëri. E ka sjellë NATO në Shqipëri, i ka hequr vizat, edhe në këtë moment është Monika Kryemalli në Amerikë. Nuk është Edi Rama, apo në një laro i tij. Sigurisht është në Amerikë, nuk e dim se për çfarë është në Amerikë. Këto janë pro-amerikan. Po për çfarë shkohet në Amerikë? Për shopping shkohet për politikë. Edhe është për politikë. Dhe është një ftesë shumë prestigjioze. Por ne lexojmë ato që thot ambasada, zoti Balliu, atë kemi zërin zyrtar. Edhe unë atë lexoj. Po lexoj edhe zërin Amerikës, lexoj edhe shumë gjëra të tjera që ka për të lexuar. Është lektor i madh për demokracinë në Amerika. Nuk është lektor vetëm me një burim. Le të kthehemi edhe një herë tek kërkesat e
10 kërkesat e opozitës, zoti Balliu. Ne, më fakt, kur i lexova, mu duken pak më tepër si kërkesa teknike. Mu kujtua periudha e Ramës që për një certifikat bëri gjithat zhurmë. Mos valli jemi në të njëjtat val? Jo, se kemi djegur mandatet, s'kemi gjukat kushtetuese, s'kemi gjukat lartë, kemi historinë e kanabisit, kemi historinë e dosjeve vjedhjeve të votave, kemi historinë e koncesioneve të PPP-ve, të vjedhjes dhe të vjedhjes në aeroport 2 herë dhe të shumë ngjarjeve të rënda kriminale që janë zhvilluar dhe korruptive. Ti mjafton të shikosh çështjen e ndëshkueshmërisë. Përse kur ky kryeministër nuk ka thënë një herë te kjo kësaj vjedhja e asaj. Po si mund të shkojë kryeministri? Po mund të shkarkoj ministrin e transport, mund të shkarkoj. Po i ka shkarkuar. Po jo. Ai ka shkarkuar. Se ju i lexoni shumë mirë politikisht. Jo, po nuk i shkarkoj. Ai s'mund të thotë që si s'mund të thotë? Si të thotë? Ai po se tha për atë. Au shkarkua ministri. Po do të shkarkonte ministrin e brendshëm. Sa ministra ka shkarkuar Rama, zoti Balliu? Nuk i ka shkarkuar, i ka ndërruar. I ka ndërruar më burr. Po është tjetër ndërrimi, është tjetër shkarkimi. Që filani shkarkohet se u vodhën ka aq lek në aeroport. Ky ministri i brendshëm ishte antar i bordit të asaj, të aviacionit civil. Ky ishte antar i bordit. Edhe antar i bordit dhe ministri i brendshëm. Si ky s'pas ka përgjegjësi? Ky atë ditë ishte shkarkuar në mëngjes. Megjithatë, zoti Balliu, se pas që këmbgulet disa herë tek forca e policisë, unë nuk kam parë polici, po thuaj se përveç rastit fatkeq, le të themi, të zotit Jo, s'është rast fatkeq, ai është rast kriminal. Çe që ka fatkeq ai? Në kuptimin që një largim mund të ketë marrë. Ai është rast kriminal dhe ata që e kryen do të dëshkohen dhe do të sigurisht le të ketë hetim për ta. Jo vetëm hetim, do të ketë dënim për ta. Por si e gjykoni ju që policia në asnjë moment as ka goditur asnjë për protestues? Me dhjetra harron ti çfarë te Unaza, harron ti çka për te Unaza, që ka thyer gjujët asaj, që janë në spitale ata njerëzit e Unazës të përgjakur ditën që ikte ky te protestës së opozitës. Po, opozitës çfarë është stili? Është opozit kundër këtij që do t'i heqë nga banesat, apo harrove gazin lotësjedhës në orën 7-6 të mëngjesit te ajo e lumit. Kudo ku ka plasë policia ka plasë. Nuk ket gaz lotësjedhës, policia për ta qitë në shtëpi atë. Njeriu si çolli te ai te ato banesat atje te bulevardi i ri. Nuk është kështu kjo punë. Si që ka kjo rast fatkeq, ai është rast kriminal, ai është rast tipik i fytyrës të policisë kanabisit, të ministrit kanabis, se ky ministër ka qenë këshilltar i sigurisë ku lulëzonte kanabisin. Edhe një zoti Balliu, se duhet ta marrim pak edhe më me qetësi rastin e zotit se i dollapi. Pse? Ju komunikua, jo, çfarë ndodhi realisht, nuk e di nëse kemi pamet. Jo, duhet të them se çfarë ndodhi realisht. Ju komunikua zotit dollapi që të shkonë në këtë drejtim, ai vrapoi dhe ky mund të ketë qenë një moment tensioni dhe brada. Justifikime unë, ai ishte ndaluar aty, ata e goditën. Mbaroi puna, e goditën atë dhe e kanë në spital njeriu dhe sot. Është kriminale ajo që ka ndodhur. Aty vetëm për atë kryeministri, ministri i brendshëm, ai drejtori i operacionit dhe të gjithë, ata duhet të jenë gjithë pas burgut. Ku ndodh ajo? Okej, zoti Balliu, na ka mbetur vetëm 1 minutë e 30 sekonda. Pra, për ta mbyllur me pyetjen e emisionit, ju nuk shikoni më hapësirë për një, nuk po them 17 maj të dy, se të dyja palët kanë frikë kur përmend, por nuk shikoni mundësi për një takim Rama Basha bis? Jo, unë shikoj një forcim të madh të protestave qytetare. Në funksion të çfarë? Në funksion të arritjes që Rama të hiqi me çdo kusht, me turp dhe drejt të kaloj duarve të drejtësisë, pa imunitet, pa gjë. Kjo është rruga. Zoti Balliu, të falenderoj, ishte kënaqësi që ju kisha në studio, besoj do kemi mundësi që të analizojmë. Unë ju falenderoj për lirshmërinë. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të bisedës me botuesin dhe analistin zotin Fahri Balliu. Natën e mirë dhe mirupafshim.